Sanchez. Mirëmbrëma të gjithëve, shikues të nderuar ju para ekraneve televizive, si dhe ju këtu të pranishëm në sallë, po fillojmë edhe një prallë me tupan. Sonte do të mundohemi me festu se është pralla e parë e cila është me Shqipërinë në NATO. Urime Shqipërisë, popullit shqiptar, pranimin në NATO. Çka do më thonë mo pranu në NATO, do më thonë një jetë ma e sigurt. E jetë sigurt, në tarmen do të kenë rinia jonë, prej Betrintit. Betrinti. Vele nuk na që më shkull me mësu së në informatikës. Nima? Na fej. Shkum një dit në kabinet, edhe po ja fru hëm kompjuterit. I thash mësus, apo na mësën burdin, tha edhe i kshilën të kshas piku me pas dit me vejës kompjuterin. E që shtu edhe i zonë kompjuterin. Edhe e punoj mësusin i dokument. Ma bu një botërin, frie që dokument. Sa shqepethire, korili, let vjenet e frim me fris. Për i thash, mas e fjollat të kompjuteri, a qesëm një luj kënter? Tha e bëshë është di me lujt bashkë mirë. I thash, ani se kur të krish, shkullën e kry me mirë edhe kënter din me lujt mirë. Janë e sëmë luës, i thash, mësus, a përdo mu bu pëllic, a kriminell. O, veç të bu nervës, ma ka dhe ez njo, mila katër gishta në foqe. Pes, katër gishta nuk thuët, pes gishta. Pes gishta, mos pëdën edhe ti. Hmm. Po, katër gishta, se me kitë gishtin e vogël që mujtë me ma dhe ez, ma ka dhe ez me unoz. E ma vëzatoj në foqe, që të si tatu. I thash, o, që shtu është luja, o, mësus. I thash, ja du të mu bu pëllic, ja kriminell. Tha, hajë se përbu na pëllic, u bu pëllic. I thash, qëre një unë i iki, në kënterë. Hajë me një ofti që iki të gosh për jurës mësimit. Tha, kush iki për jurës mësimit? Tha, në zonë, sa të kërkosh. Tha, pëse su i kërkosh me pështu? Tha, se qashtu. I tha, këtë. Ka dhe të thu, pra ja urët dha së cilët. Të në kohë ishim veç një nëzonë se kojke. A unë e kesha. E, bile, e vazhdu më luin që ashtu, e posh njërë në mshif, njërë në mshif mazdere, ku me ditë ishë në kohën të luit mshif të asa gjysh. Me altia, e dhe i thash mësus, qyre të dira, si të qildire më prit e boks. E dhe shtu një komën fit, ma bun jesë, mund me ashti komën fit në kanterë. I thash, eee, përshë që po deshë me lutë kanëterë, po deshë! Edhe, qka u bo më ndaj? Kur gjë, veç në morë në qunë drejtëri, në vetëm pëse kini lutë kanëterë. Në vetër mu bile më thamë pëse kini lutë në kanëterë shkullë, i thash këm lutë kanëterë shkullë, po në kompjuterë. Edhe, tha drejturi, e dynë bëtërinë që këtu e lujnë atë rëzikëshme. Për thmi, i thash pë. Ma bu një qysh pëllun, i thash me mausë. Edhe me kësi. E valë tha qika djemë bëjba, shka jene. Atëherë, pralla veç ka fillu, rini me ne se këthejem pas këti blokit marketingut prap me prallë me tupan. Sonte do të kemi shumë mesafir, shumë befasi, vetëm prallë me tupan. Marketing. Hajde me Daden Elham. Ka do dohtë. Dyja, ka 5 po bojnë 10, edhe kja 3 po bojnë 13, që kjo konë kotra, po mas jo për gjysë 2 në pol dimive, 2 e në metë po bojnë 15, jasmi qatë që në gjirë zi djallem. Qka e të në gjirë, ojdojtë? Për në gjirë, djallem që të dyja e në konë me bisht. Ku me bisht?
edhe këtu edhe në shtëpi. Po çka me bisht? Koca de? Koca, s'kan bisht? Spec i ko bisht, djalem. Po, e që të spec, djalemën e javdoj këtan dhmive të i dëmdhet na i vëgli që tash. Edhe i njime të atrak, hajt. A që kë i gjosht, djalem. Ja, ati si a dërën djekës të të heq. Një dite ka ka shumë një spec, gjithë ditën e lume ka ngo rreth dhe rreth katunit që shtë edhe kushe ka po, lene se pas ka hongër specin e lhemes. A, Tahiri, nuk nise të ora, pa i ka shumë të specit. O, pasha zëti, si të ka shumë specin, njërës të dëq, e lëdh, e të rëshit, shotin, shpirtin, ja bjem me i dollë. Pa, a, për me prashit oren, a ja bën dytë ka shumë me të specit, oren tën, oren e shukris, oren e mërselit, tëjtë të kreni kur mërin të kreni që atëherë në olet, se mërizan atë tim përvesh që atë për specit. Se t'jallem unë i kultivej gjitha lëjët e specave. Pa, që ta kalëzaj doda, që qita, qita janë babura t'jallem. E, që tina, veç ja hjek bishtin edhe mush, fuk e fuk, o, ma shumë të knoqja rizi se speci dodë, për, që shte dodës. E, dodë, që ta tjertë, ku e lash ato të bekumin, ishtina të rshi, unë ato e shti me lokë, na pazi, e kur të shti me lokë, na pazi, në të zihen, me bo me shti me djatë, përpec të bënë, për pasha dodën. E, ta na i ke, na që ta specat e koqë t'jale. Qëta jënë të kuqët, i pse kuqën? Se ju vje morre për qëta. E për mu kuqë ma fërt, e mu bo ma të mirë, une qëta i mili bash para dritores që bestres shukris. Se aja deshet natën edhe bjen me flajt me dritore qele, këtine për vje morre për kuqën. Për dodë, qëta. E qëta, qëta farë speca që jënë të gotë të kuqë qështu. Këta mund është me i vjerë edhe terën, thohen. E ta ne eshtin pasullë, s'ki ne vejheq me qitë pasullin për mizjarëm. Veq është i specin e zinë pasullin taj me detaj. A dy që si speca, veq i gjunë norë, hëtë që shtë ta zinë pasullin norë, atë janë lëzë. Për me dodin. E këto e kena me shtypë biberë bojnë apetina. Për e terë e shtypë e bënë biberë. A ta hire jam zakan eshte përdërë për me dhejzë traktyrin. E forat e këtina speci mës harën i përdërën edhe jë, se unë i përdëri për me shkri bërën dimnit. Në që si forë e një metër, katërër, ta shkri bërën si me dërë. Pë, e, burri kje shukri jam tha një ditë, tha, e jelheme, së tha që kjo burri jam tha hejtë se pëntërë. Thash, pë, pëse me i shukri spekër kë një spetë stemin, tha zhvallohen edhe qeremide dhe shpis me fërdrosave këm e ti fërkue, ha. Edhe një ditë orë dhe e ka kërku specin tem. Së da ditë bën bethet pasha specin e lhemes. A, shukria, ti ka qitë sy të dësh për gjilëzije. Për që ati noti, të shkuet mi ka dertë kocat e të rëshive. U shku një spec, masanej të rëknyë, të shku të ore mërselit atje. Pesho mërselin për vjen, një tërfër këndër, i shku një specin ta. Ma që i ke mollin e djallem pas me konë bajrak i këtën e erit me mëll ngullun atje nad. E one, më dhe ke vetje e re. Thash e mërsel, thash, une nuk më i visej këm do fjoll me atë kudrën e thejut, me shukrin. Thash edhe, qika s'ka me dhonë, bia ti kena martue, une me orë, qysh me orë, me vesh dimjat e nuseve, nuk më i sej këm shti në orë, këdhe mi ka hongër një ngrën dreshjet, minit, krik, bira, bira mi ka bohe. E, vesh nuk grabe zhvala që shtë qysh jam, që, s'kam qa me të bose dërë për mu e kësh nuk jep, ha. E na ta vesh kur të mu ka ngër mu e mërseli. Elheme tha, speci ju të hinë livallë temin. Thash, mërsel, shukria e ka detyru me presjen. Tha, elheme, speci, tha e ko shejën e punës tonë, tha edhe ko erën e kocave tua. Thash, mërsela, për mbesë mu, a për mbesë specit. Tha, elheme, për mbesë i djekësimit. Tha edhe kur t'i përnajsh, të... Tha edhe kur t'i punoj shtërngu e pak, qëre ti. Tha shë mërseloga e ke dhonë përgjigje në sakt, edhe i ke fitu tre speca zharona. Qëre që më ka bo shukria? Më ka lonë pas spesa, që ta më kanë metë, se më ka metë a i vëgli se nuk e pinë cucële në ryshe, veç në du të me ja shtypë një spec zdjek se me ja bo shërbet. Pa i morë dëfora, që tyne. E me shku e me tja qitë në konta, atje tujt në vëjtyre, nuk e lo fishek zjorë këm e avok tuen. Leta din! Ha, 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 qka është ta e shtarë? Qërej, njërej.
Ta shuajm këtë javë se çka po na ankohet Fedi. Hajde Fedi. Publik e nderuar, kam ardhur sa të shpirtin për t'ja ushëruar. Me që të kokra t'i bën i ball vapes, t'i bën i ball shotës shotës. Pa të rëdhavit, he të rëdhavit, a ki bën e i barenisht me ma shëru që t'kuklën tem që të dashërën ti me? E dashëra jote që kjo? Po, psa s'pë ta mush synin, a? Ti apo do më bo bodal me syn balla? Po, apo do më bo da grama gjia, qka apo do më bo ti? Da grama qka? Da grama hamam! A më s'po dok në servisi kukla vën e këty këto? Qfar kukla mëre, kjo është Julieta e dashura ime? A unë e jam Romeo, të rëlavit. Shakespeare-i në ka shkru neve, s'pedina? Kosh? Shakespeare-i mëri? Valoja si djall me emnin më hall te me Shakespeare se kemi? A, ty beste këfar kë, e është emëri njoftë në e të rëllavit, a ka një në herë për e dhëmpirin? Po, psa që kë Shakespeare-i ko ka dhëmpiri, a? Jo, a e të rëllavit, jo! He! Që pa emni e përfundon me pera, a pedin? Po ti që është të falë të unë këshin thit, kompiri! Ja, fatë mire të rëllavit! William Shakespeare më ka shkru mua dhe Julietën të dashurën time. Të rëllavit, bile, shumë për vjen ka që e ka bo më ngrije dashura, më bo dru në gjysë të Ramonit, a më shka me bo, edhe filma kam bo për neve. Veç unë e veti kom pa dy filma me të dashurën time. A, ku, a kom del jashtë, unë im ka du me shit kokra dhe nuk kom unë kokra për që si kuklave që ka i kiti, unë kom veç kokra sa do linë, dhe të linë, për njerëz normal që janë, dhe të lutem delëm jashtë. A thomër e vetë me herë të unë e jam këtë një për të shëruar e shpirë të ratë e njërë dhe. Shëraj, shëraj. Po hajde të rekoj e vetën tash, që e ko e ki materialin? A një me material dëru e fort pak, po zemra i punon, që e ngëja zemrën të rëgavit. Ngëja, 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 ngëja mirë, ngëja mirë, ngëja mirë. Kjo ko ka onë të dekuni! Po që e kry të zemra të rëgavit, të zemra, jam barkë se po bënej betë. Nal? Ngëja. Pasha zote, po i bë zemrë! A penin të rëllavit, hajde ta shëk, ha? Ngaja zemrën tem, ngaja zemrën tem. A, Julieta ime e dashur, a të halloqke në Julieta ime. Qka ki të rëllavit? A jetë ranu ma? A jetë e po që kjo u bo dru për mu. E qysh më bo në dru për ty, kër ti nuk më dalë mu Julieta ime. Qa ki jo gull? O, Julieta ime të halloqken me perime së kërgjoja. O, Julieta. Gull, ma nevoj ki ti për kokra se që kjo Julieta jote. O, të lute me Julieta, mësë me përëzini, sepse të ndjej Julieta ime ka malë për ty dhe të ndjej me dashuri me barkë në sy. Kur mos thuaj se nata nuk, gjdoherë thuaj se nata nuk është natë, apo djeli është shuar, por mos thuaj që s'te dua. Gull, që ta është kakëcy të deja, gull. Kakëcy ty, të rëllavit. Ku i mori kakëcy, qka e të thonë? Një livadhe me gjelbrim, feridja në përqafim. Qka e të thonë? Jeto jetën me gëzim, ta o zemrën për qafim. Gull, delem jashtë gull. Feride, pra fusha të gjëra me lule, i feridja kulot bari në gjelbrim. Ti s'ka ke mirë, gull. Feride. Fal. Këto ishin ca vargje të thurura për ty. I pash. Nga shpirti dhe koka ime. E me që mi kiti. Të rëllavit në këthesh që ka men për nga koka ime, krytetem. Edhe ka peqet kukull, edhe dilim jash me gjithë kukull. Ka dalë në dalë që ta është i vetë, jo pësa sonë të ko me dalë vetë e dyta, kur që është të qe? Hes dilim jash e me shpelu se njënjët emocionale, ka për të rëllavit.
nga presidenca ma bojnë me dije që edhe presidenti CDU ka lyp marë sonte. Eftojmë presidentin. Që i hup? O, qka hup ma shu gjithë? O, më lejoni si, si prezidenti Kosovës, si institucione, ne Kosovë kemi instaluar qeverisjen e mirë, e kemi instaluar edhe me së nxenjë, 8.2 MHz, FM stereo për rajonin e Dugagjinit. Kjo është një program i veçantë, të cilën e një XP-ja, bashkim e Europian NATO-ja, dhe si po kaloni! Zote president, po kush e instaloj këtë qeverisjen e mirë dhe a ka qenë vështirë? O, ne e dim se këtë qeverisje të mirë, këtë program e ka instaluar kryeministri Thaçi, dhe që den për instalim ja ka prunë prezidenti Matja Tisari, dhe nuk o kam vështirë që ta instalon, dhe Thaçi ka shku në bas tre komandime vatë Tisari, dhe ka shku me gishtin next, dhe finish! Dhe këtu duat të temë se ne instaluam edhe kamerën, e shtim ujtë mrena, dhe instaluam të gjitha gjenet, dhe si po kaloni! A i kini instalu bile kësaj qeveria dhe antivirus? Ne dim se këti programi kësaj qeverisë, ja kemi instaluar anti-alushin, falnim, antivirusin! Mirë, kem ditë të sene, po qka ka mrena në qeveri? O, ti kosh me imë edhe me jetë gatë. Ne dim se një fjallë e urë thotë, qa ka shpia ka lëzën fëmija, kurse qa ka qeveria ka lëzën membli, dhe si po kaloni! Ne, jemi të shmitarë që Kosova ka shpallë një konkurs për ambasador, dhe për ambasador në vendet e dryshme të botës, të Evropës, të Hadës dhe të Obiliqit. Dhe kështu që u hap konkursi, u mbyll konkursi për ambasador. Një në këtë konkursa kanë apliku shumë për ambasador, shfar njërës, shfar kriterë këni pasë? Dhe ne këtu i shqirtuam të gjitha që është dhe gjdo ambasador i Republikës Kosovës duhet të jeti vështris. Dhe gjdo ambasador përveç doktoraturës, motër medicional turës, duhet të ketë magistraturën, shkollimin e mesëm teknikën, dhe naturisht preferuat edhe shkollimi filor të mësu si ishni. Dhe kjo qasje vlen, jo vetëm për meshkujt, por edhe për femrat e gjinisë e kundërt. Dhe këtu valon deshta thëmë se teknikë, konkuruan shumë ambasador dhe ndërta kishtë edhe shumë këngëtarë të estradës në përjashtim të Ermalit. Pse Ermali nuk është i estradës, a? Ermali është i Sabris. Dhe këtu duat temë se konkurusi i pari cili aplikoj ishte Meda. Dhe Meda se bashku me CV i kështë si edhe një album edhe të këngë. Dhe një videoklip cila ishte A dashni e vjetër. Kurse une Medës i thash, nuk shkon kja kong sa është e vjetër, nëse ka mundësi i kong tjetër, dhe Medës oli kongën, a mëj zemër, dhe Medën e mbruam si ambasador në Bosnje, dhe Hercegovin, kurse radhen e ka Sabri Fizolaj, ne Sabrin e mruam ambasador në Turqi, sëpse së bashku me CV kështë sjellur një palë mësteqë, dy loqka dhe tri zemra, kështu Sabrin e mruam ambasador në Turqi, Sabri e fëndi, që po kaloni! Kërso, në anën tjetër Labi kërkoj që të takohet me mu, kërso në smujta të takona, dhe ma kushtoj këngën, beje zotë, o beje zotë, njerë që të takoj, ambasadorët me beshë gjithë tjetër s'kërkoj! Dhe, motat Mustafa, i nominuan ambasadore për shtetë bashkuar të Amerikës, me shëli në kullat e binjake, dhe tash jemi 2-2, 2 motra, 2 binjake! Kurse, Sinan Lazaliu në emruam koordinator për Evropën, sepse ju edini se Sinani është ne për botë, ne për Evropë, me Jarana, ne për Autobana. Dhe, unë e klokotit emruam për ambasador edhe në Zvicër, sepse unë e klokotit nuk e pinë vetëm kryeministri Berisha, por e pinë edhe presidenti Fatmir Sidiu, dhe si po kaloni. Muzikë.
njëri prej aktorëve tonë që gjithmonë o ka hub këtu në skenë është Sali Saplini. Hajde Saplin. Është Saplini këtu as është? Sa Safia është këtu. Çka po duhet Safia? Mja ly, mja ly parat të po mvyn me pagurën. Sa të lypin parat për rrymë? Çu, ata të kekit letër mu, e s'po dojnë me ma këput. Ta shkëput për këput, pja këput i veti. Ma herët ma patën këputa në miku, ta s'po dojnë me ma këput këta ke. Kekse. Ja bre, ke. Keku. Kon tajki, më se duhe. Që kesh të thonë, sa iki e të mëndzojnë e makpusin kur duhen, ta është bele ma mirë kështu, pja këput i veti. Ta është hajtë shkaj deri të musa, e ti marri pa shkallë. Pa shkaj të musa, ta është o mus, e ki tha shi pa shkallë, se për mvynë me këput. Po dhe në musa tha ja shkallë s'kam. A, ty bet. Të menion si bodala, veja në pashkall, ta shtypen ka, së shte mëjshme. A një, mujtë mi gjithë shkallë. Ve, valohi, veja në Musa, veja në Mula, veja në Muharremi, të veja në zeta shkallë. Të ata tjertë slypa. Shka me lypë, vez një pas të haru në kush, në muri. Bile ka masiri rafsh ka shitoria Muharremit, hajt asht hin t'i lypin i po shkallë të Muharremi. Se veresi marë gjatë tonë veres, e në fund mujt shkojnë e paguin rejat, që qatë herë dhe djemë t'i qojnë paret pe i Zhvicre, a valohi shko. Shko ti? Hën tonë e ki, veç luje pak se shkallë djenë. Shko vanë shpe, u shtrinë në qatë tu. Të i menu, ta është për të vesë rejat mërbur, ta është ato, kur din, ta është për shërë, më s'pjefshë hojri në i sanë, u në ato, ta është, oj bi, ta është, më s'kini në i dhe që është me hypë, ta është me këput, po që e taj drejtë si vogër, ta, bab, ta vesh në bomë shumë, ta një minjo trija, ta në hypë shmineve, ta e në këput, u, ta është ju minë zinë sprit në, Me nëzi spritni ta shune me hypë mi juve, e murdzu, e me thuj ka me durë mi thuj. Edhe ushtrinja që të najtë, të bo mua betë me reja, beni i farzhurme. Fak. A, në shumë këndë. A, petë. Fak. A, ta është dikush veqë ato në gjitë. Pe këshyri rejat, ato e këshyri shënjohën atjetre në dhe u toqen. Po kër i shesha të ututën, u trimnesha për veti. Muqu. E të qëv? Mës muqu, ato rejat në mjëdin mu, sa shvesh për dalë. U qova ka dalë, e qela dritarën, pes gati krytë. Shka me po tri po shkallë rrët shpije. A një portë gata drejt me dritare. Peshe, dikan për njitet për pjetë. Miro, s'kisha kur gjonë dorë. Në të mundësit e minja, thash, kusho të njitë me qikonel? Peshe, krytë Musa, tha, Musa jam. Thash, për shka jetë të doshtë të dreshtë në kitë vakë, thash, ura dhe 12 minuta e 11 natës. Tha, kesh, ta i lypa shkallë të Muharremi, tha, e ti pruma. O, tha, nuk janë, thas, të Muharremi, tha, për të mullë, tha, kesh i lypa. Për asë të mundës, thash nuk janë, për të kuna, tha janë, thash për janë shkallë të minja, thash si kumë qutë të Sofia, thash me shku më janë reqë ato lukin si pjarja. Thash për më zbërtit, thash se mbone hurë me reja, thash që këtu e dinë si mi kanë vjellë shkallët. Po që ato tri po a shkallë tjera? Za, zjarëfikë sa më janë i porë. Një por i ka leon keku, se po vjen për makfut gjithë dit. A për një por, valohi, vesh një pas dhe gruja në akuna ma frek. Se ty i ben e disha. Sa, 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 sa,
Sadria. Sa, sa. Jebe, sa, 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 sa. Sofia. Hën ta e ki, konsht. Se di valoj, u dalë pëmdoke, që ka duhet? U lukin, thash këjt janë rej, se ishtu janë rrjedhë si fart, tha një ka morë shpin. Po ma si s'ka ka, po shkëjt janë rej, qatë u lukin e sahura, t'ja bajnë si surpriz, e nështë ta më dënë ma shumë, ha? Këtë jove nuk e më kanë ardhën prova mafia dhe Sofia nuk e di pse s'janë të pështelë diçka. Ta shithirim edhe i pysim. Mafia, Sofia. Atë fof, shahoj, a vujtë jove një dyarë, qëllojnë që ti. Shumë jam qef, shumë. Vishë edhe sante po ta shfridzoj skenën edhe ma pashtë. A, kam po kontrat me këta cilë kaporit, o, zot, jam temre, zyren teme, o, qëfar tullash, t'lira burt, mira, pëmojnë flat, tash të verës, o, knasha, tash rrinë zyre teme, lidzaj gazetën, shlirë, o, luje, Mikel Buzha, luje, sepse shtepia ndërtohet e vetëm një herë, për shatë punë jam temre, me cilë kaporit në zyren. O, shok, i jun. Nuk t'i shka dhejsh. Gëm, qire, veç pari nga dole, këpa, gëm. Hes, për e safi, Pa, pa, dhjë përshimi mjekë tjerë. Parsenet! Qëka kjo pytje? Qëka kjo pytje? Pse pa vetë kësë sanë? Pe, kërë e shtjes. Pe, jemi dhjës ta, qëtë pa dyrën, qëtë ma qëtë. A peni vetën, ma mirë? Ma mirë, hej, nuk e dhja hanë valjoni se. Kësh! Valjoni. Kësh e hanë! Valjoni! E hanë që delë të friop! Veç, veç, reç këtë e mafin. Valon që atë qpejt që ka mundësi një atë dy jovë, po shimë me medhon me një herë. As dy jovë as hiq. Në një që shetan, ku për shka? Se si më shku në thirë, me thirë në bërim. Hajtë, qyre të që pa banë, hajtë. Se shkaroti me shifa, qëre? Provoku. A, shpirë! Ela kim? Falloj rrosh. E rrov, hajde. E rrov, valloj. Shka, shka. Dalem. Dalem, për vina di orë që aty përshim e pages, që ben? Nuk ban, Safi. Se këjt aktor për lypin përshim që shtoj nuk ban. Shkoni të Mikeli. Ha? Se ta shë ku më angazhu si detektiv privat, këjt që ata vërtetima që për mi bini doktorit për mdo këtë pas. Pa ma, pa më kalzua i masit a ullum tënë. Zotin. Nuk ka më përshimë e këto. Qështë priti, Valjani? Pirem, pritim, luti për kafe, po merë kese veç vetën, as gruna s'ke kanë. Oh. Da. Nga? Kështë mëri, Mikeli? A u laj mërë ua? E, të hamë këtë. Nga, Mikeli shboj ma, ta hajtë budëf kemi shku jetë e Valjani nga se ty... Da. U përshka si qani shorët? Hedë ko. Pak, pak, rinjë të kështë. Me provokua. Pa, kale. A ke shkrips? Ja, dhe shqibirit. Nga. Uja, këta e kom të parume. Kës, kës. Uja, shpirt. Uja, leçk. Hej! Gjojo! Oj, lëp! Oj, mën, jam të të thirë, përgjishë, mën! Qo, jam të të thirë ty? Ja, ja, a më dëka më thirë diko, shka po? A më dëka më thirë diko? Thira ty pa thira huti nesër, prauma! Ja. Me kërë! Pa në virë mu e së fisë, e së mëri! Pa me për avi përshem! Ti jam! A një ka dole pra najte, po se kam, e kam punë me pol, dilti për joshta, dilti për joshta, kur ta kuj me këtan, atër vjeti, hajt, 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 orna, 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 ma fi. Qa pa thu për që të dyjof përshem, bre? Ne, për shka aki atë përshem? Për se net! E ma fi më shka aki përshimin, se jam boj malë. Një dyjof përshem me pagis? Jo, ma fi, s'ka përshem, aki vërtetimin se je smut? Je.
Ese s'ka, po shem, hajt, ose shko me revertetimin, hajt, shko me revertetimin. A bë vërtetim që jam shnosh, bre. Po nuk, ti bëti nuk jesh një është, ti e gjys, hajt, hajt, shko me revertetimin si jes mund, hajt, shkës për hajka let. E ho, e ho, po dhët me dit pak, i gjysa. Ti me kërohi në drejtë qitë ham, shumë të ha drejtë qitë ham. Në hajtë. Ilja bon asoj fat, dit ha drejtë qitë aqis të dhe përshim. Asoj e përshim e kësur, pas as përshim vëtën medicinalis bërë me dhe. Shafi, e po më vjen kesh, e po më vjen kesh, po nuk është faji jonë, po ama neti zote që shton, po më qesin pozit kjeqe se vinë, lypin po shim parë syje vinë. Vjen, shifti asojna vjen, thot, e ka thiku në ata komen, a ka mundësimi me dhonë dyjo po shim mu. Ose vjen tjetër, thot, nuk ka restartu kompjuteri, mos le dyjo po shim. Nga njështra, i kanë rejtë zvesra në Gjerman, kujtojnë, për ty s'ka problem, për ty, vish, a ke vërtetimin se jesë mutë? Ja, mi kellen e vërtetimin se kem, për tja di që jemë smutë të në herët. Pse, shka ki ti? Pej, djerë, me sujtë, kështë. Nuk besoj, nga njështra, janë hetë në përja. Ti me të vërtetoj që ata bëj përqilë, super avalioni. Ma. Ata bëj përqilë. Ha. Gjus, do të me shku me marrë vërtetimin se jesë mutë, më zdash, hajtë delë përjojmë, hajtë, se jam bojmë marrë. E qëtë, dinë sora për në një? Dere në dhajtë për njojmë, hajtë. A ishë mirë, se për dalë për qefna dhe për rufna. Hajtë. Pa, kur farë, suj e vinë me marrë për shemë. Ma fi, mos provoko me suj, mos provoko, mos banë me suj që ko kamera. Ja, brës pa të provokoj, po më Kënë të karo, ma fi? Në salon! Uaj, më zbahin kore, kënë të karo? Allah i ratë, jëmë kënë sen, pa i bo. Kumre, kënë të karo? Pa në syde. Po, pëse të karo në sy, prana? E kam të rathu. E ke të rathu, e shka bu të vindë ashtë pëshimi, prana, e ke të leltu. Me të rathu apet, pëtov. Me të leltu apet? Jo, se në vishin e të karaj. Hajde dhe më zbahaj gore, Mikel. Hajde dhe se pëm vynë dy ofë pëshim. Ash, pëm lot njona. Nuk t'jes mut, nuk t'jes mut, hajtë. Pasha mosofin këm shëqerën gjak në ka thonë doktëri. Ku e din me tek që ki shëqerën gjak? Hajtë prana mos e ki shëqerën gjak, kalza me shkamotët shëqerën, ma fi. Me kanar. Me shkamotët, motët, kështo? Me amëlsina. Kry pa motët me gjelpsina, speci motët me djekësina, atë vazhdeja, bëllë. Dësh, bëllë, shka me revertetimin, ndash, mos dash, ose berë dishka dëshmi se jesë mu pishë qëtë. Hajtë, fështë, bëllë, hajtë, jam bëllë, jam të këzubu. Katalë, jetë rratë, Shka është ta, Sofi? Uj! Sofi, jam të dvetë shka është ta? Uj, personal tam, bërëmi pashterë shumë Sofia. E, përsa ma prune Sofi mu është ta? Pa, ti e më thënë analizat njës, atë jesë ta, më shilin vetë. Po, e shka të është me bërë? Atë e u venë, e isha ta prunat të ti, një ajtë është edhe ti i bë vetë, edhe ki kvalitet, prepëzëja ma fisë për dijetë. Sofi, na, këto nuk bëjmë analiza, shka, nuk t'jesë mund të dhe t'jetë, jetë duke me gënyrë, kape, hëtë, hëtë, gjysa. Fit, jeve që më qëtë... Shka bëjnë analizat, nash, më zash, shkja. Vetë që më qëtë lëshë, saj sa dhëtë një porë analiza mi bo. Se shka bëjtë, ashtë dy porë, shkja. Një porë, shtë edhe një porë kopje, jo, një porë që këm gurë të veshkë. A, ki gurë të veshkë, ja, shë më gjysnja. Si paske për farë, si paske! Po bërë dishka dëshmi se ki gurë të veshke, fil t'i bimë, ndashë, mëzashë, hajtë, se jam boj malë, hetë, hetë, hetë! Dresh që t'ha disha morë me skuter për më kilaf, tuan? Hetë! Ja, brese, që? Oh, Marova... Që, Mikel? Së më besoj se që kom shëqerën gjak i bënë analiza që e shëqiri. Që së beson, shke e marrë shëqën temë se bashkë me tajëm konë. Ka dole se nuk jenë gjyshti, jo me të besojmë në s'ka problem. Që? Shëqerën gjak që kjo është ta? Pa. Që ku i bënë të analizat në supermarketa, ku i bënë? I bënë në spital, Mikel ku bëhen. E? Pa, që e shëqerën gjak? Shkon që kjo kjesja tjetër, shkon kjesja tjetër se ki ndurë. A, po kesh me atë shëqen? Po? Aje shëqen shprihit dëshirë mi bëhe dhe i analizat mund ndullë shëqerën gjak, asoj mëllan gjak. Ko, genjë, hajde. Hajde, Sofi. Si haqen. Me, a i ki nëzirë me të. Qështë të bashken për një osi ju e kabi. Ko. A, po e shëqen. Shta janë gurë në veshkë, ja? Po? Po të ajdo li more në bord veshkë, vi more gurit, ha? Jam Balkan, që të hajsin e?
Gjena brana... Të janë gënjeshtë të skrupull të asë jam pozit kam drejt me piskot. Dili për joshta, skopushim. Dili për joshta. O, drejt që tonë... Mame shami, mame shami tre. Sa heret kom thonë që... Drejt që tonë. Janë gjendje, këta më përmës mjë avan përshim. Onë ndra shkojnë e mysin vetën. E mysin me alti vish me marrë i një dit përshim. Shqiptar të është ligë. S'mune shmërnu pëtëne. Gjusa. Koko! A zëtën si jam ka mëjnë me marë qatë vërtete... Qete, thuje, shprehu! Qka ki, thuje! Pa thot mirë është ta, në alta kërkaj. Hej! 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 Atika! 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 Pushim s'keni me marë. Kori. Për momentin mui më shku vishmi pushim shkurt për gjithë, më shku me blok marketingu të më këthuj mas nejme me safirin tonë person të. A bën qashtë? Me gjeshtë. Paja se me bo me gjeshtë marketing, kju kalzojmë se me safir person të është ej që i por ju dalë. Publikisht me kalzu që egzistojnë u që kjoja, Recep Selimi. Marketing. Okay. Jemi këty prap në prallë me Tupan. Kartë kua që ti falenderojmë gojërisht edhe sponsor ton. E thamë fillim të misionit që na duhet me festu shumë, sepse Shqipëria, vendi unë omë, është hi edhe është pranu në NATO. Me thirë nej general që është tashën fësë këja, me thirë dikon që folë me politikë, u më numë mes me thirë, po e thirëm ato që i parë ju dalë edhe ka thunë Kosova ka ushtri. Recep Selimi. Komandant Dhejtëshi. Mardje. He? Pse numri Dhejtë? A shifër. Ka... Ka ngell nga një... Ka një aksion jo një vitit 1997. Pse se kënë gjitha të 97? Po... E ka zonë shifër 97 Sali Berisha ma herët. Ky ka qenë kodifikimi. Ky ka qenë kodifikimi i radiolidhjeve për momentin, po kamet. Kamet si kod, ja se ku ka mund të mëhet në ai kod dieta, sepse nuk ka qenë domosdoshmë pas shifrën 10, po për atë kohë, ka qenë shtatori vitit 1997, kemi pas një aksion. Po thuaj se në gjithë territorin e Kosovës me veprimet tona, dhe kodifikimi në komunikim me radiolidhje, njëri prej tyre kam qenë unë që kam pas shifrën 10, ka pas shifra tjera, dikush i ka rrit ato shifra, dikush si ka rrit. A në kohën mërand prej nishit dhe në 10? Ja, prej 10 e... Po të naltë? Po. Thash s'ka pas, përshem 7 s'ka pas, 007, si James Bondi. Ja, në qatë akset s'ka pas. Vish 10 që? 10, 1 majt, 2 majt, 3 majt, vaja që ka shku. 506. Këti ki me shifra dishka. Restorani 506. Pse emnin 506? Tash, nështë asë merët si reklamë për restoranin. Kja. Jo, jo. Ose të qofte dhe nëse merët së prish në e punë. 506, në fakt 506 ka qenë pashtu një shifër komunikimit e një shumë të madhë të luftës dhe historisë tonë, si që ka qenë Muj Krasniqi. Edhe kjo ka qenë një shifër e komunikimit në radioli dhe komunikim në kodin tonë të komunikimit. Kur pisho këto shifra, përmendoj që Recep Selimi e ka të kryen matematikën, po faktikisht e ki të kryen fakultetin e letërsisë, që s'ka të bëj me matematikë gjo. Po, është e vërtet që kam të kryen fakultetin e letërsisë dhe gjuhës shqipe,
Po nga një herë dhe matematikat hinë punë, varë se kur, varë se qysh. Ka pasur momente që matematika më ka hinë punë. Edhe më ndonjë që para se më fut në luft, du të bo një loj matematike, loj të vetë. Që anashtjet, dhe më ndonjë që... A pa të të bo e sopin mirë matematike në mirë ku vendosit publikisht me dalë të partë, me tregu që u që këja egzistat? E kjo është njën e për matematikave të mirë ato una që... Dhe më thonë, si në fort... Që në fund barazimi u dalë i sukseshëm? Sukseshëm, pozitiv. Kini qenë të partë, Daud Haradinaj, Indjeri, Kapuqi, Mujkasniqi, si dhe Recep Selimi, i vetëmi që ke dalë edhe me maskë, jo pa maskë. Tjertë kanë dalë me maskë, pa maskë, më falë. Ha, fakt kësë ka qenë vendimi jam. Edhe mu më kara rasti shpesh me shpjegu dhe për paracitet e mija, edhe protagonisti tjetër, që është Daud Haradinaj, i kara shpesh me shpjegu. Me Moskë, pa Moskë, Recep Selimi në këtë paracitet, s'ka qenë vendimi imi, nështë ka qenë insistim pak i njerëzve, i shokve, po që ka dalë mirë, prapë dhe këtu matematika ka dalë mirë, se është dukë, nështë ka qenë ma strategjike, më ndoj, se sa një ftyre njofshme, sepse unë kam qenë, jam lindë në atë zonë, kam qenë njeri njoftë në atë zonë, dhe nështë ta... Dhe më thonë, ka qenë puna për me trujtë, se unë kam nuk i një dashë me kalzu që nga përveç uniformes keme dhe maska... Besa dhe uniforma ke i pasë, po ka qenë të lashe për maska, me zi e kemë gjithë atë maskë, më thotë drejten. Por, si të qoftë, e kemi saju atë maskë, nëse ju kujtohet, nëse këni pa gjerime, apo fotografi. A në fakt, s'ka qenë... Kemë pa dhe i kemë përdojrë dhe në videoklipin e besojmë. S'ka qenë, bile s'ka qenë një maskë e mirëfilt. Ka qenë një kapuqë Adidas i saju më aty për aty. Kapuqë normal Adidas. Shkoj reklama dhe pa Adidas. Nëse do një të filoni luftra, filoni ma Adidas. Dhe më thanë... A jeni sigur se keni qenë të partë që jeni dalë publikisht për gjithë stafit të që kësë? Ushtërisë. A jeni sigur që të partë që keni dalë në televizion? Dhe publikisht që eksistonu që kjoja? Jo, nuk jem sigur. Sepse këtu s'ka qenë... Kush ka qenë drejtor? Me të të drejtën këtu s'ka qenë gara kush deli pare, kush deli dyti. Paracita publike u që kjo s'ka qenë një njarje, që mas paku në ka fut neve si protagonist në shtas e sa u që kënë. Po se të qëtë mëne që ka qenë një njarje, që është dashtë me ndodhë, që ka ndodhë në kohën e duhur, në momentin e duhur, në vendin e duhur, kjo ka qenë me rëndësi, si kush deli pare, kush i dyti, zbëse që ka fërë të rëndësi, sepse edhe vetë paracitja publike u që kësë nuk ka qenë në gjarja parë që ka bënë ushtria shqiptare e Kosovës, kur dije që UÇK-ja kishë vepru që nga vite me herët, dhe kjo ka qenë një përmbyllë një kapitullë dhe hapje kapitullit tjetër. Kështë që nuk mendoj që... A ka qenë në atë ko, Hashim Thaçi, drejtor politik i UÇK-s? Jo. Ka qenë më vonë? Jo, sepse në atë ko, shtabi përgjithshëm i ushtrisë shqiptare e Kosovës ka patur profilizim tjetër, dhe profilizimi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë shqiptare e Kosovës ka ndodhë kohë më vonë, muaj më vonë, apo në vitin tjetër, në vitin 1998, kur është rikonstru gjithë shtabi përgjithshëm, kur është ka fillu faza e restrukturimit të ushtrisë shqiptare të Kosovës me njësi tjera operative, sepse dhe rrethanat kanë qenë tjera, kështu që në atë kohë nuk ka patur drejtori politike. Për nështë asë keni ditë se s'ka qenë me uniformë atëherë? Për kanë se kemi ditë, se s'ka drejtori politike, apo... Hashim Thaçi, kryeministri tashëm. Ka dalë shumë kohë para gjithëve në televizion, një gjemë cili na kemi e tjertë se kanë. Pojnë... Nuk e di s'kam një ori për ta. Do t'a vërtetoj. Demonstratat e grevat e studentve kur kanë qenë në fakultetin teknik, që fëse t'kujtohen. A konë me maska pa maska të? Pa i tash, po shoj ma ka maska jo. Është të marrë në prej arhivave tona personalet lojmeve, një televizion i atërshem Jutelli që ka qenë, i cili ka paracit demonstratat. Këtu mëra pashrihet tash edhe pak. Jemi të vetëdijshëm për... Jemi të vetëdijshëm se nuk me dialog nuk dojnë. Çdo pushtus me dialog nuk do të pushton në të pushtuar. A këni po këtë njëzim në herë? Jo, për mua është ekskluziv. Është ekskluziv për herë të parë në prallë me Tupan. Gjatë kohës kërë kemi bo sportin. Gjatë kohës kërë kemi bo sportin, ne besojmë, duke im ledha të arhivat tona, që ka i kemë pasë në përshpia, kërë shojmë pahirje dhe shumë i mi habit, kërë në mesin e gjithë tërë studentave,
brapa shiet edhe kryeministri tashëm Hashim Thaçi. I ri, djali mirë. Tu premtu shumë qysh në atë kohë. Të mirë në kohë atëherë tonë. Edhe tashini të mirë. Po shkojmë ti plaka. A do më shumë Hashimin e Ramushin? Nuk mendoj që Hashim Thaçi dhe Ramush Hadine kanë nevojë me i dasht. Mirë, kanë për krah politikisht më shumë. Po tash pozicionimi jam në një kohë caktuar në aleancën për armërinë e Kosovës se ka dëshmuar që për një moment e kam gjetë vetën aleancë, po si të që uftë dytë për mu janë bashkëluftarë, i respektoj për gjithë... Si politikan të pyta? Si politikan varsisht. Varsisht, por sigur... Keni qenë si sekretari i përgjithshëm në... Pa, pa ndaj këtu disha të dalë, unë kam dëshmu dhe kam... Kam qenë i kohë në aleancën për armërinë e Kosovës, kam qenë dhe votu si kësaj partije, dhe në Partinë Demokratike të Kosovës kam qenë e herë. Pse ke dalë për e aleancës? Po, i mendoj që ka qenë një ambient jo në aleancë, po në gjithë politikën dhe skenën politike që nështë akoma vazhdojnë tjetë në gjajshëm, një ambient që, ta thamë, figurat e veshë nuk kam ditë, nështë me në të mirë. A ka qenë mos pëjtimi ujtë se pëse është bo koalicioni me LDK-n? Në mendoj që ku të futësh politikë, duhet të futësh në bazë me disa parimeve, që jasë këtë vetin një rio aplikatë të parime dhe mendoj që ashtu si futja jam në aleancë dhe dërheqen nga aleancë ka qenë në përputhje me parimet e mija dhe ajo që ka ndodhë në këtë rast që ka qenë shumë konkrete, ka qenë shmangja nga një hipokrizie mundshme. Dhe kjo bëse që pavarësisht se si kanë rritë punët me vonë, mendoj që nuk është një vendim që i kam rapishme në herë. Si rapishme në pa, ka qenë ajo, dhe më thonë njëna prej... Njëna prej arsijeve ka qenë po, koalicioni jo parimore e se i kohë. Po tash koalicioni jo parimore, mund është me qujtë edhe PDK-LDK? Po, pa tjetër. Si pas qësh, kush duhet me qenë koalicioni? Dhe sikur kësha qenë, se në PDK një të një qa kësha po. S'kam qenë ajo në PDK, po kësha po një qa tjetër. Me qëfar partije tash? Së jam, nuk do më thonë që duhet me ko pa tjetër me një partijë. Unë jam, nuk jam asë një antarë asë një partijë. Për kënë do me futu në 2011? Varët kush me mu shumë anën. A ti im nën politikë prallë me të panë? Futin politikë, vetëm nuk është politika një arenë, kaq i hare shumë sa keni në këtim prallë me të panë. Nuk kem nevoj më futë politikë, po veç qofse se mas i pishojnë parlament e kështu, aty përbojnë humor shumë, edhe politika përbojnë humor shumë, mos përna marrin bukën e përthëm qofse ata bojnë humorista, ne atë bojnë politikanë. Në parlament ka humor, po nuk është profesionista humor, ju keni humor profesionista. Ata e në materat humorit. Mësohon dikur. Në përëndim është 3 vjetë me bo, si jam atër bo është profesionist. Ka këm lakë përëndimit, pra. Edhe, u që këja tërshme nuk i një qenë ushtarë profesionist, po i një bo me ko. Kini marrë edhe gradet në basë mëjtave, veteranet gjitha. Êshtë ashtu? Përgoja bëtë vjetën. Nuk më dhe që është krahasim original kjo. Sepse, ushtria edhe u që këja nuk bësej që i krahasohet me një organizim tjetër në herë. Po. Kështu që dhe tash s'përgjoj pikat për bashkë këta me krahasu parlamentin e Kosovës, me ushtrinë qëndratë Kosovës, pa varsësh që ka uza është e njëjtë. Folëm për profesionalizm. A, profesionalizm, dakor. Folëm, aty ju lidhë. Në gjithë shka ka amatër dhe profesionalizm, aty ju lidha. 3 vjetë, dhe më thona. 3 vjetë është qështu në përëndim, ta marrë në simi kryë fakultetin. Ke marrë gabim atëherë, se mund tjetë 3 mandate, si pas asoj që pëndodhë parlament. 3 mandate, mëra që vërja shpesh i bje për 1 vjetë. A mi shtu zgjedhe qështu qështu pështuin i bje për 12 vjetë, për zgatë shumë. Pilojmë atë punë këtë. Po i këthejhem letërsis. Keni të kryë fakultetin letërsis, shkrua një tekste për muzikë. E gjepë se limi më shkru tekstet muzikës për dashnin ashtë asë së di ashtë. Pse ja, për dashnin, pse ja. Qëfarë për shenë në këshu? Faktë, teksti për muzika, po teksti për kongën dhe poezia... Unë habita, kënë dëgjova, më thanë disa këngëtarë që i shkruan tekstet dhe i shkruan shumë të mira. Ta shtajnë të mira, i kanë vërsu ata që i kanë dhe përdorin. Unë, faktë, jam marrë me poezi që është heret. Bële se kam patur edhe, pra ta që e dinë, kam patur një përmblidhe me poezi të botuar në vitin 1994. Kështë që do të të një marrë me poezi, jam marrë me shkrimi, i marrë dhe me letërsi. Dhe mendoj që poezia dhe teksti kongës nuk janë largë njëra tjetrës. Dhe poezia shpesher këthejet dhe adaptohet si tekst kongë. Kështë që kështu më ka ndodhe me vonë, duke shkuajtë të poezi, ka dole tekst kongë dhe ka këngëtar që i kanë tekstet e mija. Jo që do të thotë, është një zanatë që unë e merë nga shpesh me këtë punë, po më ka ndodhë. A lexon shumë? Në fakt, përpiqem me lexu, edhe me të drejtën puna leximit është kështu që atë që më ka ndodhë mu. Ka ndodhë një kohë kur
nuk e kam ditë që hum shprehje të kalzumit. Dhe kjo më ka ndodhur gjatë luftës, më njëherë pas luftës, që e kam vërejtë që për shkak të rrethanave caktuara ka pas hum pak shprehje të kalzumit dhe jam përpjekur që shprehjen e kalzumit me fitu dhe kam besoj që kam rikonsoliduar, po kam fituar shprehjen e kalzumit. Jam kurioz. Luli Vocër po thotë që tash po lexojnë nënia se librat e sodit, librat e atëshëm që janë shkruar në kohë sodit nuk po janë interesant. Duhet pak më bëni një remix si kongla. Mendoj që libri është i pazavancueshëm, sadokudo është i pazavancueshëm dhe nuk i del ta quaj kushtimisht moda libri asnjëherë. Libri duhet lexohet jo vetëm për faktin apo për ato që është kryesore që duhet të marrësh mësim nga ajo, por edhe libri duhet lexohet edhe për shkak të shprehjes lexuamit, për shkak të kulturës apo për shumë gjëra tjera. Po thirrim një herë Lulin e Vocrë na shpjegon pse çysh tek duhet me lexu tash. Okej. Okay. Luli Vocrë. Librама! Librама, генерал! Чуше, генерал? Ай, мир, ай, дом, ай, че пись норте, а под гус найкош. Ja. Ha? Ja, ja. Kazem! S'kam shkat galzaj. Shë kesh kazem që t'guzdi kosh lulli u kësajte. Falem dhe jesëm. E, që ashtu. General, mora vesh që ti s'ke apliku në fose ka, e lash edhe në ketat pun. Mira, ke bo. Po, kesh të kontribu me t'madhe. Mësën kjo ti që lulli është i vëzër se shërën e ka t'madhe? A di sa është arë këm pas me që? A di sa? Sa? Nuk e di sa veç, ka që të këm pas me që? Kom? Po, komplet këm pas me që, komplet. Generali në ushtri zdekur, ketë ata ushtate generali, se generali vdek të asho një medh atje. Qa ta kom pas me qu Kësëll Kuqen me gjithë gjyshe? Kësëll Kuqen është motër medicinali, gjyshe vetë gatun. Kom pas plet me qu. Erdhe këto femnat e Bukovske, të thash jo juve që masë mi pres një ushtate. Ikna të. Qështot, vese masë së aplikove të e lash edhe në general. Thash po mërëna me diqka tjetër. Me qka? A, thash e kom nishë, jo, njerëz, shit në originalin. Bleni false. Jo, fal, gabova. Shit originalin blej remix. Jo, mix, remix. Kurën thëmë re, ju sëni mix, re. Re. Kurën thëmë re, bre, ju sëni mix, re. Re. Lene krejt, po dini. A, që të valon? Përti bërë përra? A, ku buk? Jo, bre, valon, veç repturat nuk bo në remix. Oni, jo mbo remix autor. A di si Exhibit Ecstasy. A ke po aj që kjerët e vjetra i bën në remix, i bën treja, i pim pirat. Pa. Qashtu ta shedhoni jëmbo, pim mi libra! Qe se për të thëmune e ka ja, një libra? Ja, ti s'ki nevoj më mqu SMS. Për të kalëzik shtu, ja. A ki në një më ta pim pirat e në kom, një? E kom i libra i ka dalë zeti shumë mos për lezot heq. S'pa lezot? Luli Vocër. Ja, e libra nuk pim pirat e ta e libra. Se? Ja, ajo libra është mbrojt e shken starisht. Ajo liber kurd nuk i del lezeti asaj libre, ajo është krye vepër. Mos fol palidhe ti për lullin i migjini, si shkreti i migjini nuk është të më të një qështë i fol palidhe për ta gjyna e Zotit. Ma valon, ma, mos e s'ka hjet, qështë do këtë ashtë në muqu ty me fol palidhe për këtë malerin tënë? Mos e s'ban që i ke voda vjetë e të dhonë gjinja, ma. Ai me kam fola Aslani ose Mikela, din t'ja bodan, thoi në s'ka lidhe, ty t'ja dhënë gjinja. Edhe qëre valen, nga që t'je i rje se din do sene, nga t'i ka zëndurit. Pi që ja kom nisën mi pi pirat librat, ja ka nisë moshit në t'madhe, edhe interesimi për ledzim, ushtu shumë për ledzojnë gjinja, se s'ka ju mbo bajat ato librat, për shemëll, generali është rizë vdekur, është i njetë, pi që ka shkuj së me El Kadareja, haloj njetë, pa lidhje, i njetë e general, njetë, ketë njetë, oni kom ndryshu, oni kom pi pirat, për shemëll, e, dhia me shtatevat, pa lidhje bre, u bo demode, ludje ka pim pirat, e kom dreq, e kom bo të fort, e kom bo edhi me shtat ojqe. Qështu të bo, masnina barbardha me shtat shkurta bichat. Pa lidhje bre, një fe me shtat shkurta, pa lidhje. Ude e kom dreq, e kom pim pirat, e kom bo shkurta bichi me shtat barbardha. Qa, shkaj, kom e zgjedh, në cilën do në me bo pralën edhe pik, masnina bini e cën vetën. Gjina, pse me e zbini të njëtën vetën? Jo, të këmë bo VIP, Beni e cënë me 7 bodyguarda.
Mas një Ali Baba me 40 hajduk, ato njëtën të vjedhja, ja. Ali Bos me 40... Qaba në e mirë, apo lëdha, që shenja, apo këni pun? Që shtet? Një e mirë, apo na kalzen në e liber, që shenja ki pun gjojnë? Po mërë, mështë më së bëhë fmiun, për që ata jemë këto? Që? Na ishte një herë, që një ishte një herë. Na ishte dhejë sa të mërë gjumi, se fmija së fleme një prallë. Pra, na ishte sa herë dush, edhi me shtatë ojqe. Del edhe me ble bira, jo. Del edhe me ble... Haj, më më kujtu që atë, që ki karasër 3-4 herë me dalë, s'po di që ka ble që tash. Ha, po, më kujtu, del edhe me ble bari, edhe ju thot oj zve. Që të ne ka një euro se që jep mas nej. Ata i thënë një sinë a përto, jeni përto, sinë i përto, unë s'ju jep, që tu për ju kalëzaj. Edhe tu dalë, ju thëtë, që që për ju thëmë? Më që aqel një derën kërkujna, se son të dyna me bo një private party. Sko, vesh me ftesa, ndryshë më se qel një derën. Okej, okay, okej, okay, mirën vesh, del edhe qartë e nuj që i t'valën. Se kërës është edhe ka shpia u që i t'bëjnë dasëm, që tu për ju thëmë? Zvonohet shumë, vesh kur vjen dhia. Vjen dhia, be, don me himra në pa ftes, pa fletyri. Pa të ndërë shëqërë zotit, ishin qëllu një dy dasha, fort, kryt e fort, si dash me konë. E dhe thënë, atin shumë trep, të thënë, dhi për në dhe kesh, veç, pa fletyris, më nëshme himena, jo që diçka, po që, veç. Ti vjen një dhisi nati, ishë qërë mërashëm që të njerë, dhe jë thë, që për jë thëmë? Une ja e gjallë, ja e pjekht, mërana ko me hi. Se dhijet që apin e ndrën, po desh që harën, i që ambrina që shtët një herë, edhe del me hi ajo ka hi mja pas në atje. Kur shkon atje për mas, dera më shelqa, e kam shelta me men, janë njës me trokit në gjam, edhe këta ujqit, yresh me shku me hap derën vishë kur jo bjen men, qa ju ka thonë dhija. Kë, edhe para se me dalë, qa ju ka thonë? Mos ja qëllë një derën kërkuj. Ja. E qka? Ju ka thonë, qëtë një ka e vërës e si jepë mas nej. E, edhe njoni që është mama ngup, ja ka bo qashtu, ja ka bo, mos ja qenë një derin kërkujna, se mundet me ardhia edhe me ju stërpik me to, mel. Aty në ojshve ju bjen men, e thonë, kush është ndir? Dhe dhia thotë, baba dim në me fenir, ha ha ha, jam që një fore pa lidhe që aty. Atër i thonë ata, ka dhe kush është ndir se s'ta qelim, lej foret. Dhia thotë, hap një derin se unë jam në najuj. Ata i thonë, jo, ti s'je në najun, ti e dhia po dhe në më nalag me to, mel. A e thot, jo, hap një dirin se unë jem në najuj, unë jem ulkonja. Edhe atë menon pak, ja bojnë, jo, ty si në najon, ti përgënjen se ulkonja është në naremit edhe remulit, pringa edhe me remrin, krye qytete Italisë e Roma, be, kjeshin e, ta ujqit. Adin, kjeshin qështu se thonë, me kënë trish, edhe bohesh. Edhe këta ujqit, bojshin. Edhe atëre dhia, thot, jo, thot, unë jem në najuj, unë jem ulkonja, ju kom ble, thot, hap një diri se unë javë kom ble një pult pjekt, javë kom ble pak salat, javë kom ble edhe një përshut, e kom prej hol të aman për meze. Edhe të thujnë, që të kom e në gjëmë, da që me të besu që ti e në najon, atër dhia zdin që me bo, e që nuk dhis, asoj, pulles që nuk një nuk komen, edhe javë qëtë në gjëmë. Ata keshin, be, oj që të keshin, thujnë, kjo nuk është kom, kjo është kaqik i pulis, be. Dhe si vjen i natë, zdin që me bo, shkon të rezë rështilin. Rështilin e qëtë komen e vetë e pjekë që aty. Dhia, i qëtë pak veget, pak se adin i ndyrë, a që është botë për marak. Njëheri hidhet me ongër vetë, po edin që së një mashtrën në ujqit. Shkon me qëtë komen pjekë, ju të reket në gjemë edhe javë qëtë komen. Aty në ojqve, jartë ju shkojnë lëngë për goje me hongër atë komë, se është me mirë, po që desin uni e se qelin dherën. Atër dhia botë nervozë, thëtë, që që përjo thëmë? Thëtë, vishë edhe 5 minuta nëse s'ma qelin dherën, une e lo prallën kretë, dalë të kësëll kuqja. Tha ujqe të vishë keshin, be, hiqë janin, rafshe kanë, tokjen. Atër dhia thëtë, aman, bre, thëtë, qelin e dherën se ju kom prusa kësat prallës me tu panë. Qëllin që në lulli vëtë se raj qetri, ata heqa një thot, ata ojqit ja bojnë, po nashin a mëre njerëzi me ongër sa këza, be, keshin. Atër dhja qartët, thot, asone nuk u dasht me insistu që i ka të shumë, po që, lulli vëtë se shkrimtar, s'pët vetë ke heq. Bojt, smëllet me hi dhja mrena, bojt nervës valën, pin raki, pi avet, edhe anis me bo, muuu, kujton që është lopa njere. A, bravo, edhe shka Masnej, ble e librin!
Ta ma qari, këqyr, këtë më t'i ka zonë, apë dënë edhe DVD. Qërë t'i njerë, ble, ble, librin, hajde, ble, librin, s'ki qatë. Familia Selimi, të njoftën, pimbjemnë të tëmë, Recep Selimi, Suleiman Selimi, Getuar Selimi, Kaltrina Selimi, Teuta Selimi. Halo, halo, halo. Po, qënë lojqi, jo, qënë lojqi sashtë, sashtë e vselunë, ka lutë një rëllë Selimit. Për i ka, kështu si mbjemën Selimi, nuk do këtë që ka shtryo jetë madhe, përshena si gashë e krasni që... Pak jeni pëmdo këtë Selim, po Selimat mirë kajtë. Mire, ka halo Selim, po në fakt prej familjes, për e të në emre që përmene, të familjes i kam Suleiman Selimin, të tjërt do i kam meq, do shok, do i njef, do si njef. Gjetin a kina i sa njo? I kam mikt mirë, kam shok mirë. Shtu ka familja dhe shka jo? Ja, ja, familja është. Bja me njo. Pikthejm temës ku kem dasht me hi, prej fillimit. Se e bom për relax. Shqipëria në NATO. Personalisht mendoj që është suksesi më i madh mas pavarësisë Shqipërisë dhe të Kosovës që ka ndodhur diçka shqiptarëve. Apajtoj ajo. Patjetër. Mendoj që ky paska qenë vetë shqiptarëve. Ky paska qenë edhe shekull i shqiptarëve mendoj. Se Shqipëria në NATO është një ngjarje shumë e madhe që krahasohet me shumë pak ngjarje të tjera të rëndësishme historike. Edhe prej ati momentit, edhe unë ndihem NATO, ndonë se jetoj tash për tash në Republikën e Kosovës, edhe unë ndihem NATO dhe gjithë Shqiptar ndihet në NATO duke qenë Shqipëria në NATO dhe mendoj që është një ngjarje shumë e madhe, krahasu me ngjarjet e pavarësisë Kosovës dhe ngjarjet e ngjajshme gjatë historisë. Shqipëria në NATO, atë ditë kur ka hi, i po është në përlajmet botënuar, thotë si e pritën, se në të njëjtën ditë është pranuar dhe Kroacia, thotë Albanians proud, Croatians cool. Do të thotë Shqiptarët krenarë që kanë hi në NATO e në pranu, ndërsa kroatët e kanë pëjtë ftoft. Si me nëmë, kush kishë me pëjtë masë nëzët i NATO në qëfëse bohen pjesë, qëfëse i hi NATO, dhe bohen pjesë e NATO-së. E ke fjallën për Shqiprinë e Kroacinë, po? Për gjithësi këtë, këta mora si komend. Më dhe që një ndërë... Po më duke që na gjithë mund gëzohë masë shumë ti me këto njërë e shë në ndonë shakot bëj me Amerikën. Kuptohet se Amerika simboli lirisë demokracisë dhe për shtapë më duke jemi rështu në kratë të ndë. Rështimi ka qenë vërtet, ka qenë shumë i drejtë, rështimi që ti ka sill edhe suksese, rezultatet mira. Por së të qoftë, shqiptarët kanë një arsye shumë më të madhe, për shkak të kaluarës tyre, që të festojnë dhe të gëzohen dhe që janë sot pjesë e NATO-s. Sepse vetë e kaluara tyre ka qenë shumë e mundimshme, po dhe jo vetëm e kaluara, po pa NATO-n dhe armia jonë ka qenë shumë jo e sigurt, sa të qenit antarë e NATO-s. Shqiptarët kanë arsye të veta, pavarësisht se të tjerët e duan apo se duan NATO-n në shtetin e vet, pavarësisht të tjerët e presin ngrohtë apo kull, siç ishte ti. Shqiptarët kanë arsye të veta që presin antarësimin e tyre në NATO, jo vetëm për shkak të tashmës, por për shkak të ardhmës, sepse jemi një popull që nuk kena qenë gjithmonë të sigurt në rajon, një popull i cili kemi vujt për shekuj të tërë nga pushtimet e ndryshme dhe jemi një popull që kemi kryqin shumë të keq. Dhe qenia në NATO në këtë rast është element sigurie për të ardhmen në shqiptarëve. Për gjithë popullë deri tash më shumë ti, edhe jemi shpall si popull më optimist, po edhe jemi gëzuar më shumë ti. Ata merr mendja që gëzohet dikush më shumë për pranun NATO. Kosova. Kosova patjetër. Kur? Po tash Shqipëria është mirë që i prim Kosovës më shumë ngjarje atë. Tash Shqipëria na jemi mamoti na shtatë NATO, na që 9 vjet NATO këtu kem. Në fakt ne kemi NATO këtu, po ne bazat i kanë. Bazat i kanë NATO këtu, po ne duhet të kemi bazat tonë në NATO. Kështu që dhe na me bë baza Kosova? Po. Ku kishë zgjedh në vend mi bëj bazë? Në fakt NATO-s. Baza kryesore e Kosovës në NATO është antarësimi, që jeni antarë NATO-s, do kjo mendoj që është baza kryesore e cila pastaj i paraprin të tjerave, po. Sidoqoftë mendoj që Shqipëria është mirë që i ka paraprirë për shumë gjëra të mëdha Kosovës, sepse te fundit edhe i takon ti pri ama bjesë vetë, edhe në këtë mes, tash Shqipëria ka lëshur rrugë bjesë vetë në këtë fajtë Kosovës që të integrohet në mekanizma në dërkëmtarë në këtë rast. Pse piqën bjesë vetë, as Kosova është djali Shqipënisë o është qika Shqipënisë? Në fakt, as djali, as qika Shqipënisë, po Kosova është vend, është tokë shqiptare, e ndarë pa drejtësisht nga Shqipëria, për në rrethana caktuar shumë të njohura tani, dhe përderisa është ndarë pa drejtësisht, atëherë drejtësia vjet në vend, veç kur bëhen bashkëtet e dyja.
Në NATO ose në Evropë? Në NATO, në Evropë dhe në integrim. Po më duket që më shumë ti kuti në NATO në herë më shumë se na që kanë mëgzu, ka mëgzu Serbia. Se herën e fundit kur ka hi NATO, ju ka hi më dhimbt shumë. Tash Serbia nuk po din as mëgzu, as më dhimbt, të drejtën. Serbia është out nga gjitha integrimet deri tani që kanë ndodhur. Jo vetëm tani. E di që në Serbinë atë kohë të ishin përdoj marmë, për më shku me luftu në Kosovë, përdoj marmë, në ato i pat një mu shumë valla, ju gjuj ka orë, po ju gjuj ke pi aeroplanit. Po, ju gjuj ke për tash rasesh atë shpërta ishin pis nëllë, se... Takseratë. Takseratë kanë pas, e kanë lypë. Ashtë një që jemi hy në ato, po thëm jemi hy se një vetën pjesë Shqipnisë, për ato, edhe ato që kem përmtu ma heret, ka orë koha me e realizu. Dhe zhbëlsh, do t'jen në prallë me të panë, prej sonë të e të masë. Zhbëlsh! Mi mbroma, jam Arjan Çani, miserë dhe emisionin tim 4572, këtu në Prishtinë. Kemi gjëra shumë interesante për diskutuar, është hyrja në NATO e Shqipërisë. Ledjo, më kanë ardhur ato Ledjo? Jam shumë nervos, nuk e kuptoj pse Ledjo. Okej, gjithë si vazhdojnë, falim derit, jeni meritoni një duart rokite për vetën tuaj, duart rokiste për vetën tuaj. Janë të papallë, janë fantastik. Do flasim për NATO-n, do flasim për gjëra të çuditshme që kanë ndodhur. Shqipëria ka pritur me festë. Kam një personalitet të ushtrisë shqiptare, do ta ftoj këtu të flasim për ushtrinë. Ju lutem do ta presim me muzikë, ha? Me muzikë. Ushtar Selimi. Ha, Ledjo, ka si mullu një. O, ta e dunë. Atëherë, mirë se erdhe Selim. Faleminderit, mirë këtu në teta. Si ndihesh në atmosferën, si ndodhi e gjithë kjo? Në NATO. Tha të më pyte për atë bekjen që i kisha lagje. Jo, në NATO. Mirë. Tonë mirë. Na kanë prit, unë e kam bëma? Po unë e kam fund ti prit NATO. Ja, të shumë, ja, një sekund, të lutem, unë di ka qënë Josefina Topalli, ka qënë presidenti, jo në ndërruar, pa mirë Topi. E kam fillu, i kam të ku para NATO, i të kota me këtë tabelin këto. Jam jetim, futni NATO, jam jetim, futni NATO, këto. E thënë, po tani, ata e panë këto, thënë, nuk morën të më të rëndit. Ma të një kova me këtë tjetër, me këtë do. E këtë thënë, e kam babin të mutë, aman, fut NATO. E të një kam babin të aman. Po pas tani? Ma tani, thënë, a do me fut NATO apo ta fillova këtu? Hajde, thaa. Po, unë kam përshtypjen që ka qenë personi që firmosi aty, ishte presidenti jonë i nderuar, zoti Bamir. Ishte Bamiri? Po. I tha, taliut, futu atje, e petal të këngjë, futu atë tala, fil. Futu tala atje, e i parë. Interesante, jo, gjëra interesante. Janë gjëra që nuk kanë dalë në televizor këto. Ja, po, i kam tenturu, i kam futu, i kam mundu, i kam mundu. Jam kurioz. Gjëra që më bëri më shumë përshtypje, Selim, ishte renditja flamurve. Të mbogër. Sepse i binte Shtetet Bashkuara të Amerikës, i binte NATO, pasi ishim ne të parë. Të mbogër. Vetëm te ka dy dona. Ka edhe të mira, edhe të knia. Ashtu? Të mira edhe të nëjnë atë parët, në thnofin të parët, po me bëmë në potunit, parët e hamë. A, këpëtën? Parët, në të konë. Direkt. Pati. Tak të jodë. Për nëjnë atë Amerika në fund, ti me patë ko mu lovë okupatori, ti e në atë kota Amerika. A kupton? Unë kam përshtypjen, zëm për shumë, ai, zëm se ne në qofë se zdo ishim NATO të bonim luftë për shumë, luftë me Amerikën. Pa. Ta fiton të Amerika luftën, të ishe shumë interesante kjo, sepse do në mante me bukë, do në ushjenë, do në veshë mbafë. Ato, po me fitoni luftën me majtë Amerikën me bukë? Këndvështim tipik militar kjo është një interesant. Do të fitojmë. Dëgjo, shumë përshtypje ka bërë në televizion, Selim. Urdo. Ja, këtu, fokusohu, te kamera. Ok. Ledjo, fokusohu e këtë djalin, është simpatik. Ha, Ledjo, ashtu dhe. Shumë të lutëm, Selim. Të përqendrohem, ju lutem. Shumë përshtypje ka bërë sjellja arrogante e Silvio Berlusconi ndaj Angela Merkel. Ti folën telefon. Që ajo e priste, ai di doli duke. Po ta kena tetë. Ulme me Snildion më mbrapa kena pirë aqi, kena fol për këtë.
O, të makina të njëtë, më ba. O, jena dhitu të njëtë. Edhe, a din t'in ka t'in puna? Po. Ajo t'u e prit, t'in vjo t'u fol telefon. Po. Me ke fol telefon? Po, a i thashu, po flisja me presidentin e Turqis. Ju ka rajt, më t'in gjo nga t'netat, edhe televizionet. Ka t'in t'u fol me grun. Me gruan? Po. Po pse? Si thosht e gruja, kur t'nerë nga t'a midin, a blen e kile t'jep. Silvio. Po i thosht e Silvio. Mane i thosht e Silvio. Po të pati të tep, atë blej hudra, i thosh të këtë gjonë, të këtër? Po ka shkaktuar incident internacional kjo gjë? Pa, ja, pa, letë ka për... E, po, e, mund të nekruj me të Nilvjën të jevla. E, kuptoj, e, kuptoj, e, kuptoj. Letit, mu më betë të dikot. Jam shumë kurioz, sepse unë nuk kam bërë ushtri, nuk më kam pranuar në ushtri, jam shumë kurioz... Qëfa shikon, Selim? Jo, jo, vëtëm, vëtëm. Okej, jam shumë kurioz. Po, mos janë zinxhirët? Jo, jo, jo. Mos është gryka? Nuk në asnjë mënyrë, në asnjë mënyrë. Mos janë antenë ato? Ta themun prandë, a mbyte. Po. Ta dhash këtu. Po, a mbyte. Në një tank, nga që tanku është hermetik, nuk duhet t'ja fusim asnjëherë portës. Nuk e kupton vëlla. E kuptova. Nuk ka asnjërim. E kuptova, po kam përshtypjen që në NATO do të ketë zgjidhje për këto gjëra, duhet të ketë. NATO vetëm një ditë ka thënë, mos më hangër më grosh. Ashtu? Jo, asnjëherë. Po si do ja bëni? Do e ngrofim dhomën ndryshe, diçka them. Ashtu, e kuptoj, e kuptoj. E kuptoj. Po kam përshtypjen që Shqipëria do të ketë edhe avantazhe të tjera, Selim. Do të ketë financiare, sidomos me fundin. Ah, po ti. Po ti do rritet GDP-ja. Kush? Do GDP-ja. Çfarë është kjo? Gota dahet në financat. Po tani unë GDP-ja va. Po kjo. Po më shpjego, më shpjego. Si është kjo? Po ti. Është interesant, është pa parë. Ta shpjegoj unë, domethën. Po. At për shembull GDP-ja 18%. Po. Tani 18% 99-ën. Kot, po, futa, kot. 18% i 18% 99-ën, atë një me thonë 28% i 30% 2000-nit. Në qoftë të ne i batkojmë 30% e 28%, vjen 18% i 18% i bëhet 2006-ën, ma dhe në 2009-ën atë 30% i 28% 2004-ës. Po, A kuptove? Qarë, po. Lek, sa janë lek këto, gjitha këto, sa janë lek? Po lek, ti ke ke trasë, më dha. Unë tim jam të forë, më burë. I 1000 euro. Po. I 10% i 1000 euro, ta është. I 20.000 euro. Ta ti. 30% i 10% i 18.000 euro. O 20% i 34% të 18.000 euros. Dhe, kur unë e ti bëjmë fjalë, a kupton, janë 30% për 14%. A më kupton? Po lek, sa është kjo, gjitha... O ti në shpenë, më burë, ta ti ma. Ti ke interesant, pa më... Ej, të tanë, djeti, më... Benedita, shka, pa për s'ka një sekret... Po le, më... Kofja, jë në të kërë... Ti ke interesant, po i të megoj punën i 10% të më më... GDP-s të rëla vite... Pa, GDP-s, pa... E, s'pe merë vërë... Jo, nuk po kumpoj asë... Qëre, 20% që e 100% që t'janë 20.000 euro. 20.000 euro i bënë 20% e 30% që t'vitit kalumë që t'i pisë bënë që sejtë 80% i dojmë për gjusë bënë ka 33% për personë edhe i dojmë kretën e kë ka 23%. Një të nëkon, po 10% t'jem? 10% që jetë për mbulisë shkonë. A do më thonë, 20%, 30%, 40%, 50% tëmë. E ndojmë për gjus ka 23%. Rego, pa problem. Nuk është përbëri. Pa problem. Ledjo, po më luaj në bëth, Ledjo. Nuk kuptoj asgjë. Nuk marrë vesh, unë se kuptoj si si me e një vesh me njëri tjetër. Ti ma si marrë vesh, ma. Po ne tip marrë të folë, ma. Tiptar, ej, tiptar unë, ma. Ma të ne këtë thonë, të tiptarët me kotovarët merën vetë. Ne merën a vetë të mirë, ma dha. Të mirë merën vetë. Që shë amërë na, shë për volë me na, më konë bile Amerikoni, Gjermon, Shqiptore, ata nuk mujë më marë vetë më zvete. A më na mirë me vetë të rëla vitë. Qa tha? Qa tha, ma? Nuk e kuptoj, Selim. Ta thuma, ma. Ta thuma. Të rëla vitë. A për deni me pi dishka, ha, a me hongër dishka. A do me pi, me hongë, me hongë. Jo, nuk e qa ka për njën? Në ka për të hongër? Për ko, red rejnë me pi, kini, për shemëll, me hongër, a qka e një të boju këtë mas pari, për shka kini orë? Apo, jam, unë jam Arjan Çani, po bëjë emisioni tip 4572, këtu unë në Prishtinë. Po. Në të dishka kom një që shqipë. Po, kena hynë shumë të këti prea NATO, jena këtu, pa fun. Po shumë në gzuinë të ranu ke. Po, po. Jo keni i NATO në të ranu, ah, para më para 9 vjet e NATO ka i të na dhe kur gjë se bo, apet një. Ka problem? Ka problem. Jo, ka drejt. Jo, sa sa mos e morëm. Unë nuk e kuptoj se na bën ai domë hongër, por ne kinë të përkupë. Ne drejna kena me pi, me hongër kena speca të mësh me rres të rëllavist kënoqin. Tani kena lok me speca djeg pas sa bëm ndem. Ç'është hongër bëk? Edhe kena dhe fli. Ha, do fli. Jo, kam fjetur në hotel, faleminderit. Jo, jo me fjet më bë.
Ja me flet. Fliat me hongrat, me tmeta, me katraveta. O toda. Pa me kënd, me brina dashit. Da han tmetin e katravetin, bjen me fjet. Jo, jo, diçka nuk e nuk kuptoj. Ej, të lutem shumë. A do të rëllavit? A të freskë të rëllë vita? E freskë të 20 vjeqare të asë dërite i shpunë. Frekorife. Po të rëllë vitë të po të lutem, letë, jo që shkjo, prijë mikrofona. Të lutem, mos më pesit, po për emisionin tim. A de kape që tavolina dhe përdhë për Tiranë. Hale kape me lartë të rëllavitë. Selim, po piti qka, Selim, të lutem. Do bëjt, do bëjt. Unë nuk kuptoj, do të hakmerim ke valoni, do të hakmerim. Do t'i dhe valoni në telefon. Unë aty, kolegi jemi, për shtorë, shkoj me pim ka një sëk. Mikdo, e duj teke të rëllavitë. Pa, shumë ashtë. Mirë paftin. Mirë paftin. Marketing. Është e vërtet që në luftë, edhe pse ke qenë një apo i të parëve, jetut shumë. Shumë, ja ke shumë në heqja. Jetut. Ke shumë në heqja, jetut shumë, po zbëse që ka qenë një luftë. Ska të bëja me frikë. Edhe ka thonë, jo, së tutë na, së marinë mu. Po me që thatë, frikë është pjesë njerit, pjesë. Po frika sa kësë këna qenë, edhe pse i në tutë ka pak, po frika sa kësë këna qenë. Është tuta pjesë jetës tonë? Unë mendoj që frika është instinkti i çdo njerëzit, që kur lind, edhe deri në shkollë, mund të quhet frikë si instinkt. Pastaj nëse frika bëhet fenomen, ose frika është në top listë të tjera, atë quhet frika sa. Pse 3 herë ki ble biletën për më shkumi pa ndeshjen e futbollit Shqipnisë dhe si shkumi pa? Këtë bëhet fjalë për frikë tash. Këtë më ka gjep Selimi frigohet ka herë. Në fakt kombëtarën shqiptare e marr shumë për zemër. Nuk e di ndina mirë kur fiton Shqipëria, ndina mirë sa aty nuk mbrohet vetëm ekipja për rezultate, mendoj që në atë stadion mbrohet diçka që shpirtënore shqiptarëve, sepse fitoria në sport të shqiptarëve dhe mendoj që nuk e di nëse ta shpjegoj mirë, por nihna mirë kur fiton Shqipëria dhe e kundërta kur ndodha që është ndodhur në ndeshjet e fundit dhe më ka ndodhur që 3 herë biletat rezervuara i ka blon vetëm nga frika që mos humb Shqipëria dhe ndihem keq në stadion. Komandant, një plak në Likoc. Kërë shkojnë ardhë me lypë komandant dheqin. Edhe i kini dalë ju personalisht. Po. A si a mund shë synin a shka? Ja, si a mund shë synin e që. Në fakt, ai kështë pas një halë që se arriti ma shpjegu më të detë, nuk e di që halë dhe ka pas. Ju përfojnë tamë, përfojnë e ti. Ishëm në një vizit në komandën e zonës operative Drenicës në Likovcë dhe më pëthet njërë për tërën dhe të ka arë për të kërkoni plak. Jo shumë plak, po borri më shumë, që ma buën të komorë vesh është një njërë shumë i respektu shumë. Dhe thash prit 5 minuta, apo 2 minuta së më këtojtë sa, dalje të kaj, një burë zëtë një, jarë ma të usën, me plisë barë në kry, të morë me miqë, qa allë ki, qa mu i bo për ty, tha po më duhet 10. Tash unë jam 10. Se jam unë shasinë në heqë që unë jam dhejtë që e dhejtë që i përgërgën aje. A dhe këtu i pak këta, ma këni pështilë, ta me shta emna, me shta numra, ta më për më bëjnë, ta Recep Selimi. Ta shpë dhejtë që Recep Selimi, jam unë. Nuk jartë fërtë mirë, nuk më besaj, në këtu një hapë mrapa, pa thët, dhe gjë pra ta. Së Recep Selimit, kërë zdush me dalë vetat, më smaqit të lifar ushtarit. Sa shkjo që jam unë, së përshë bëj. Kështu që ka qenë dhe s'mujtë me mush menën që jam as dhejtë që as Recep Selimi. Kërsoja ju ki mush menën të tjerëve? Pa ty që është dashë një mush menën, një ku mush menën. Sa vjetë i dënunë në Serbi? A në fakt është organizu një gjithë këndër nesh, ku një grupi shumë të madhë në atë gotë e ushtrisë lindarë të Kosovës. Pjesat i grupi ka qenë edhe komandante legendare të mjashare dhe shumë emra tjerë të UQK-s në atë ko. Mesin dyrë kam qire dhe onë dhe në dy gjyqe që në organizu këndër nesh në atë ko, kuptohet në munges. Gjykim munges, po? Kjo po shihet tash. Në jam dënu me 31 vjetë burg, një janë 20 vjetë, një janë 11, kështu që... Po me ligjet atë hershme nuk ka patur 31 vjetë dhe akoma në Serbi figuroj që i dënuar në kërkim, në rati, apo si që në ata,
A u ka të s'ki angazhu, jo? Jo, jo, s'më ka dashtë avokate dhe... Nështë ta falë? Po, punë ty nështë e, s'është punë e jam, jo. Okej, okay, një pytje. Në lisë zesë të bushi, shumë e më në infut. Pse edhe shqiptarve? Vërtet është një... Për mu është një... Në qëka që s'më ka shpjegu në e në e kush, asë nuk mendoj që ju ka shpjegu shqiptarve se qashtë kjo. Në më erët s'këshëmnin që ashtë jetë në fatë drejten. A kanë gjdo kryetarë me i kanë kështu lisë zesë? Nuk e di, nuk e di. Se më kanë thonë, ku gjusë është me hinë lisë zesë të bushi, shë është me hinë lisë të barë të Obama tash. Dalim 0-0, besaj, nuk dalim. Pasit e qëftë, në kërë diqka me cilë një marë shumë, në të drejten. Dhe kjo nuk ka reflektu në raportet e mija me edhe respektin tamë që i kam për Shtetë Bashkuat Amerikës, për popullën Amerikan. Kjo nuk ka ndiku as njëherë. As në raportet me smiqve të mi që kam këto qofë në ambasadën Amerikane në këfarë si pjesë e NATO-s, për kundra zi. A ki miqë në ambasadë Amerikane? Për kundra zi, miqë më të mi në ndërkomtarë këtu i kam Amerikanet, jo vetëm sëtë, po që nga përfundimit. Komi ndresh një vizë bërë në Amerikë? Po të ashtë të smundi moj, sepse është për fatë mi është një shtetë që nuk ka nevoj për ndërhyre, ja s'ka nevoj për ndërhyre, po se të qoftë, kjo s'ka ndiku që unë të kam nëj ftohje ndaj miqëve të mi. Në Negroc. Gjajet luftës. Po kam qenë shpesh Negroc. Njëherë shikon me kjerë kot luftës edhe një farë muzike të ngu një farë kongë, kalle, kalle. Ka qenë, pe di për ku ke fjallën. Po është një gjarë që e kujtoj. Njëherë, sepse lufta s'ka pas veç ujtje, lufta s'ka pas veç mërzi. Ka kujtimet e veta, gjësëse. Lufta me ketë kompleksin e saj është një historie që nuk u të regu ditash, është të që duhet, apo ashtë sa duhet, jo është të që duhet. Po, kam qenë, kam besoj që ka qenë shtatori vitit 1998, që ka qenë një ndërofenzivat batë më dha kundër popullatës dhe ushtrisë shkrimtarë të Kosovës, në Dërniz dhe në shumë vendën në Kosovë, dhe kam shku në Vuçak, në Gracë, në të pjesë, është në dy fshata në gjitha në gjithë. Dhe Për asi në radio të makinës ka qenë një kong e Afri Monqicit edhe du të kallim do këtë ka qenë, apo të kallë, kështu diçka me të kallë në ka qenë. Për kështë në një fshatit cili ishë pas kallë, vërtet ishë pas kallë, totalisht, 100%. Dhe du të kallë një plakë. Besoj që është gjallë e plakë, dhe shpesoj që është gjallë e plakë, nuk e di me ama, nuk e një akmo, ka qenë një plakë shkurtur. Në mosteqet bardha, flekët e bardha, edhe vjen në thëtë. A pak u kollë, thave që halo po lutë një mu kollë, da. Më thë dhe të mërë keqë pak atin, janolla, da, jo, jo. A e shka është, që kam dohë, mas kësaj është interesantë për mu, jo e tha. Në shëja, kam në tha, dejnë të melë, veç pushtë më si të shëni. Kjo ka qenë qëka e malë për mu. Thanje me vend, edhe të respektoj shumë se i njëri prej njerëzve ma të gudzim shumë që kom poa dhejrë me tash, jo vetëm luft, po edhe mas luftës që i ke quj gjitha gjanat me emnin që duhet. Qëta nuk po kam qef me dalin ato falendrimet e lavdrimet mi bo, po është një gjatë cilën duna me thonë. Dhe të thët aktorët e Shqipnis nuk marrin fund me kaqë, jo vetëm shbëllq, po bashkë me ushtrin tonë private që kemi rëfër, Trahmonit, edhe një ushtarë e cila ka vartë përfasuse e NATO-s nga Shqipëria, Rozi. Ftojmë rëfër! Lërë për taj se ushtia jo nështë në pozicione dura, të fyllat e janë ditune. Ku është maj? Jo, ku jemë o ti? O, Ivan! O, komendant! Ku jemë e? O, e ku më po për një onër të keqe, prom, tonë notën, s'ku më flejtë për jasë o jonë. O, në të po qutë onër dhja, hesë më ko! Komendant! He? A di qysh, vi erdhen do shtarë tjere në rëthekurin, në bënë kazirmin të në ushtruni. E kam në rëshin të në gjallën e me qamatos kushtu, ja! Ja po, ti me pasko gjallë po ti dy qysh të kishin pas vëro! Oooo! Oh, po! Ku ki pas tullat të se që ka pojët, a ty me qitë! Hajde hertë! Që të po më hertë më shpejt? E ngrej me durët lartë. Uno? Durët lartë. Kus më mi me durët nalë? Durët lartë ti! Që e më durët nalë ti vetë? Durët lartë i kam zonë. Unë jem komandant, që e durët nalë? Durët lartë! Që e ti? Që e durët lartë? Që e durët ti? Që e më durët nalë ti mo këtu? Që e ti mëre? I ki durë në zonë
Që i kom, bro? O, që aty? Oke, mu si shtu, oke, mu. Oke, oke. Mi broma, Valjo. Mi broma, sa vota, vlatë me. Mi broma, Kosova. Mi broma, Shqipënia, vlatë. Ajo, unë si një... Jo, jo, s'ka problem, oke, oke. Të jam, unë. Me i fjallë. E shuj, mre. A kam unë si një Duart Rokita, kemi hytë NATO, neve. Ove. Faleminderit shumë. Edhe me që kemi hyrë NATO. Okej. Unë kam ardhur me e paraqit koleksionin e ri pranverver 2009. Pas bëj gore. Okej. Shuj more. Nuk ka nevojë. A bëm me shujt? Po. Mos dy jetë, mos dy jetë se sa ka tani. A dhe po shkojmë? Ka po shkojmë. Ku po shkojmë, ku po shkojmë ti? Çatu. Çatu me një kamp çatu. Çatu me një shkom. Çatu po shkojmë me sfilatën, eh? A bëm pak me Duart Rokitje zotrin ta ftojmë zonjën, zonjushën. Kuku, ma që ja komen, a the mes, u të hongë sa komen. U shomëre. U të hongë sa komen. O, ditë se të kemi pa. U të hongë sa komen. E s'pa që përpara. Ka qatë kam bo, a ju jemi ushtari. Peshen të të publikin, hajtë. Vedujat, vedujat! A në Vietnam kjo pjesa! Ja NATO! NATO, që kaj po më kështu? Që kjo që më këmë dhe shetë, që kjo komendant? He, që të interesant? Qa po? A pëshina? Ja, së pëshinjesh! Au! Tiko! Këmë këmë dhe kjo më ka thonë dhe shetë që shtu se zdo, kështë heqë armi kur së të shetë, një fëtanë. Kështë jemë, kështë jetë u zi, ka zëmë kështë jetë. Qështë mërë nga Shqipnia jam, kam ardhë një undimu të dyve. Jena keni mula, më se këqura se ke po njerë. Se mërë e mirë, apo duket mirë? Unë në vajtë, të më të ditë që kohë, të më të zu, urdhër, ditë kohë, shkia ka thilë. Si, a urdhëri NATO-s me i heqë armatimet e ronda? Kajtë e që armatimet e ronda, heqë i venë. Mami pak. Ja, shumë që kohë, që kohë, që kohë, që kohë, që kohë, që kohë. Ja, mija zmanë, që e më falë, që kohë. Që kohë. Heqë armatimet, turbijat, turbijat. Turbijat. Deshë mërë, hezitë, ato. E, mamë, o të qikë, o të qikë, o të qikë, hej! Qa ke mërë? Mamë, e normal, e normal ti? Armatimin e ronda, më the. Okej. E, mamë, o të qikë! Mosë ka fëmi këtu, hej! Mamë! Këtë të nuaj! Komendant, lëmë për të këqyrës më këtë gjemë! Qire këqyre, ha? Hajde, shpet, një kontrolë, më s'ko armatim tjetër, kontrolë. Unë me kontrolua? Ti! Oshtë urdhen! Po t'urdhna! Plac! Sa, me më të më të... Ata kontrolë e me s'im shelë. Hajde! Kujdes! Ha, mi kam. Më s'u kus! Qa është du? Kam e shku! 12.000 e kabeli! Dëmëtëmine kabeli! Ej, dëmëtëmine kabeli! Ej, qa bona! Sigurisën e hjek... A kështë e shenë? Jo me s'kishë kështë, për që si ti kësha kontrolu një kazërëm, se s'kishë? Dëmën atut një, shkeka! Ti, dëmën atut një, shkeka! Shë do me thonë që ajo shkeka? Të zohë ke i bjen ku gjokë sotë, rrësë! Ajde që si njerë këtu! Ajde këtu, tuk tuk të dy këtu, tuk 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 tuk. Unë do t'jem komandantja ju ere. Ti komandon të lelele. E unë e këtu që opoj këtu. E letë të falë të ke palidi. Që pëthe, që pëthe? Pëthe, komandon të më pëkja. Po? Po. Ki komandon të? Po të? He, për mirë. Hajde stash, hajde se në gjofën ke hip. He, bine tash ka ko shumë hip në qafë. Hajde stash. Ku më shtrygjë t'i? Shumë mërë qëtësi, qëtësi, qëtësi! Urda të komandantës këtu. Të një dobim të ushtrime fizike. Po, po, hani, po. A bëmë mirë, ka kimia, ka lërë mirë. O, unë foli, be, unë foli. Pistë, po. Ushtrime fizike, filloj me ecim. Ecim. Përgatitemi për NATO. Po. Okej, filloj me belin. Para, mbrapa. Po. Rotullou. Po, po. Rotullou. Po, po. Rotullou. Ma mirë, ma hajtë. Shajtë u bëmëre? Shë po bëni? O sa bani mëre? Po që hëtë, që këpë të bëha, thë... A e botë në zemjen? Në kam në ujtë krejtëse! Ani, mirë. Po, valoj! Eci, eci!
Ecim. Atëherë, në qoftë se skuadrës tonë i ka noset rreziku, ne do ta fusim armikun në brim të miut. Për këtë. Për këtë, për këtë. I! Lasu bani rreziku sa vojna i thoru. I futi Zabiru. Të kujt? Ha? Të kujt? Minit e të minit. O thebe. Bani. Komendor. Ecim. A ta përkthej shqip shqip se s'më mërmend se gjysa që e morën vesh ti. Hajt lavja, më përkthej. Përkthej. Hajde. Këto mushtrimet? Po, po, përkthej. Nga ky moment, po, ne do të zhvishemi. Ja, mo, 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 e, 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 ballo, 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 s'ka të bëj. O, vendos komandantja këtu, stop! Okej, urdo. Vazhdojmë ushtrimet. Nga ky moment, do t'i veshim këto rroba dhe do veshim rroba ngjyrë bojros. Për këtë. Komandanti të pëthet! Pe këti momentit kena mi desh të tesha në këtë ngjyrë dhe kena mi vesh ngjyrë bëj, bëj, fare? Bëj ros. Bëj ngjyrë, bëj beme! Radio Marsja. Okej, i, i, za ushtri ju në foju, i ndroj ju garderobu, i të fojin ngjyrë bëj të laku. Levizim kratë. Tash? Okej, okay, a ma të besi me një më nërpun të i vojzë, nëhe, a ma tim. Po, atëherë, me që unë jam mike e ngushtë e zotit Sali Berisha, unë propozoj që topat e zotit kryeministër t'i sjellim këtu për ushtrinë kosovare. Ata për vjetin, moja, ta topa. I kem të hashimit, a me do shti morim, së kem hashimit. Ka më do? Ka më shmajta. Qetësi? Pa, o qetësi, okej. Okay. Shtrimi barkas? Ushtrime. Barkas! Shtrim, më zdi që më burë. Shtrim. Alo. Po. Hajt. Po. Kontrollo. Çka? Kan me kontrollo. Kontrollo më ne? Çfarë bëmë ku ndodhu? Çfarë ska kur jo? Çfarë bëmë? Kthem rapa. Kthem për masë. Çfarë? Ngrije. Ku ndengë more? Ai normal ai. Ton ki njerë. Ngrije more? Mos muj. Ça ty? Ku? Ça ty e ke? Ku më kam? O çau, çau. Ulu. Çut Marie. Ulu. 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 Rrotullo. Rrotullo. Çau. Çau more. Ngrije. Ngrije more. Ngrije huve as pumë mas. Që e të ngrije, am që? O, ngrije, më nalë! O, ngrije, më nalë! Pojme që më nalë! Qa po bëhoni, more? Po ngrije, më nalë! Pompa, pompa! O, lo, s'kem, pom, bej, bani, bani. A bani kompresor, më të prumë? Jo, more, pompa, pompa, për barkun, pompa. Me u bëgati për ushtri. Po, pom, pompa. Filojnë pompat. Pomp, s'kem, më thash? A, kështi. Ni. Valet, ty s'ka va mirë, fa ta qe bit, t'ka va mirë, për shamo. Tre. Katë. Dorë. Dorë, s'u mbe mua. Dorë. Qen dorë. Forcën. Forcën. Kom vetë. Ai bash trëngoj. E mos e them dalë sikur s'paj. U shtrëngoj, më rreth thash trëngoj. Po mbrojtë ska pak mas, bëj pak. Kom vetë tipi. Ah, ti boi kon tani na shka më mirë. Ti ti. Et mi jet. U çet si shtrëngoj. Ku më sëngu? Filloj. Tu. Jepi. Jepi na mam. Jepi komandant. Ha? Jepi. Jepi, jepi ti. A ka pak tifozlik këtu në sallë? Ka? Jepi. Tifozlik. Po, hajde. Komandant, jepi. Ku jepi më? Hajde, ti jepi, jepi. Alla jepi, jepi. O ta theva. Kul më. Ja, ja. Po çish. Jepi më. Hajde, hajde, jepi. Ta thej. Çu. Çu. Vallohi po. Hajde. Filloj. A ti s'e pasu pas familje? Ec. Hajde, shpejt. Shpejt. Rrotullou. Kam rrotullou. A thua bëhet ushtria në herë shtua? Qësh kështua? Po? Si isha las bëhet ushtria? Si isha las bëhet ushtria? Ja, mirë ki, a las bëhet. Edhe one përmendoj që qashtu me më lirë as bëhet ushtria. Në përgjësi. Në përgjësi. Pa për jashtë njëve. U që kë, të me kë, fësë kë, cili është hapi tjetër që na duhem me bo me qenë NATO? Në fakt, rruga preu që kësë dhe në NATO, ka kush se ka prit që ka më thonë rrugë shkurtër, asë rrugë letë, po nga u që këja në të më kë, ka qenë një hapë shumë i madhë, po ashtu nga të më këja në FSK është një hapë i madhë, duhet shumë punë, shumë përgjësi, përgjësi e lartë, jo vetëm atyre që janë manarë, FSK sot, po përgjësi e lartë, gjithë atyre që janë përgjësë, për ta integru vendin, gjitha mekanizmet këtë rast edhe FSK-në apo shtrinë ashme të Kosovës, ne
në NATO, po bileta për në NATO, shqiptarët e Kosovës e kanë në gjep këtë bileta që i kushtimisht, sepse NATO në kanë këtu, dhe kjo bilet është partneriteti që kemi sot me KFOR-in, partneriteti që kemi me NATO-n dhe impenimi të tynë për ta profesionalizu FSK-në sotme. Dhe mendoj që për dallim për të tjerave, çmimi i kësaj bilete ka qenë më i vogël tash në fund me të sa ai çmim që kemi paguar më herët për të qenë NATO. Do të thotë pajtoheni plotësisht me transformimet e deri tashmë, edhe pse një pjesë e mirë e veteranëve e të tjerëve kanë qenë kundër këtyre llojeve transformimeve. Kanë qenë për një ushtri të mirë fillt më një herë. Do të ishte gjëja më e mirë e mundshme. Por është më është një e mirë tjetër karshi kësaj gjëje që na nuk kemi dalë nga procesi njëherë, nuk kemi shku kundër rrjedhave të miqve tanë, nuk kemi shku kundër rrjedhave të gjithë zhvillimit, jo vetëm rajon, po edhe zhvillimit të partnerëve tanë perëndimor. Dhe mendoj që rruga e bashkëpunimit me ta për të arritur deri këtu ka qenë rrugë e gjatë, pak a shumë, por ka qenë rruga vetme që kemi mundur ta shfrytëzojmë, se vërtet do të ishte shumë mirë sikur nga UÇK-ja të transformohej në ushtrinë e Kosovës, por kjo nuk do të mund të bëhej nëse nuk do të ishin të gatshëm të gjithë rrethana të tjera, gjithë parametrat e tjera të shtetësisë kur dihet me fillim që ne këtu ne kemi dalë rrethana këtë pazakontshme për një popull të mashtruar. A do të jeni pjesë e ushtrisë tashme të Kosovës? Kush unë personalisht? Personalisht. Do të isha shumë, do të nisha shumë mirë që të kontribuoja dhe të ndihmoja që Kosova ta ketë një ushtri profesionale. Nuk do të thotë vetëm ti jesh brenda, do të thotë kontribosh për ushtrinë dhe vendin tonë. Po kudo që të jem, unë do të isha një argat i disiplinuar apo i fanatik apo fanatik i zhvillimit të ushtrisë të vendit tonë, nga që mendoj që ushtria është një ndër mekanizmat bazik për ta për të zhvilluar si shtet. Dy sene e mojnë shtetin në filozofi të maheshme, ushtria, financat. Kur kemi një buxhet mirë, një ekonomi të mirë dhe një ushtri të fortë. Në fakt këtu dështa më të mirë që e përmendë këto dy komponente, për shkak se shumë kush don që sot ushtrinë e Kosovës me pa jo me 2500 trupa sa ka FSK-ja, jo pa helikopter dhe aeroplan, jo pa një infrastrukturë e cila do të ishte në përputhje me një ushtri të mirëfillt, po shumë gjëra deri tash kanë shkuar në bazë të buxhetit të Kosovës fort, sepse ato gjëra kushtojnë. Si të qoftë, një shtet i fort i krijon të dyja, edhe buxhetin e fort dhe ushtrinë e fort. Prandaj qytetarët e Kosovës kanë kontribuar shumë që Kosova të ketë një shtet fort. Tash s'po ku parafërsisht sa kanë bënë qytetarët dhe të bënë edhe politikanët për ta mbajtur dhe për ta forcuar këtë shtet, do të jemi tamam. Kosova jemi shtet. Edhe besoj që jemi krenar, që jemi shqiptar, qytetar shtetas të Kosovës. Nështë ta nuk është kryesore që jemi shpallë shtet, por kryesore është që shtet ta zhvillojmë, që shtet ta ruajmë, sepse kë shtet i ka themelet, dikon ma herët i ka themelet kë shtet, i ka diçka të shajt, që është sakrificat dhe gjakujt gjitha tyre që kanë sakrifikuar për lirin dhe për Kosovër shtet. Veç i shalla i hekim hejnat. Mësej që hejnat nuk heken veç me i shalla, po hejnat heken me një sistem për fill shëtëror, me një sistem për fillt gjyqësorë. Rezultati me qenë me e kajnat, së përbën me pas njerës cilë të vjedhën shpinë vetë. Ka? Për fatë keq ka. Për fatë keq ka. Për fatë mi e një ju këtu që nuk i lenit të tjertë me vjedhë. Ta shojmë fandit. Me një sonë të Recep Selimi, një ju i pari cili ja ka zbarë të ty në Kosovës ka dalë në emër të ushtri shpinëtarë të Kosovës. Për ta përmbyllë edhe me muzikë këtë emision sonte, për ta festu sonte edhe në prallë me të panë pranimin e Shqipërisë në NATO, e kem lidhë dhe këto amarmatim me një pushkë. E ka zonin pushkë, njëna për ishë mësafirëve tona, Violeta Kajtazi. Amane, amane,
qëllëria e të tova, nga tira da vjenurimi, pavarësin e kësot Kosova. Atëherë, ju falenderoj gjithëve, faleminderit edhe komandantit, generalit Recep Selimi, faleminderit Violetës, ekipit prollës, mysafirëve nga Shqipëria, kaq ke personte, një Selim tjetër javën tjetër, masi ka sjell në jetë një bebe të bukur, do t'i kthehet skenës muzikore Tuta Selimi. Natë mirë, kaq ke personte. Se mos fi, e din që ka